Në programin tonë ju jo e dini se vazhdimisht transletojmë informacion, informacionet të cilat hera herës lidhen dhe me pjesën e showbizit. Kryesisht atër shqiptarë ku që zakonisht fokus dhe për këtë në ndihmonë Angela. Angela, mirë më Mirë më Ariola, mirë më njësë që ku e dit e re. <laughs> Ta të kësojmë. <laughs> sot me lajme tona të showbizit. Lajmi i parë, lajmi i parë ka të bëjë përsëri me klikimet, ka reaguar këngtarët Albara Mosaj dhe Ardi Quni. Albara Mosaj ka thënë, përsa ko unë jam lajmi, falim derit shumë. Më pas, a e ka publikuar disa uh, mesajë e Whatsappi uh, që kishte me një nga protagonistet uh, të Akromaxit, kur i thonë Albani që kur do vishë të bashpunojmë, e tjere tjerë. Por që Albani përsëri direkt komentojë. A ti një reagim. Uh, ardi Quni, Ardi Quni e kishtë ma shumë seriosisht këtë gjëtë dhe nuk i kishtë ardhë fare mirë. Ai kishtë të thënë që pse bëni këtë pjesën e klikimeve, ju vetë më keni thënë për bashkëpunime dhe komenti ti, e keni parasysh dhe lpa dhe rushtë? Por ai nuk pjaftoj me kaxë, ai për sëri hodhi disa foto kur uh, ishin klikimet e mara në YouTube, pra që i kishte të merituara. Më pas a i vijoj me një story të tretë, ku ishte një koment i ti i gjër, i gjatë, kur ishte ofenduar. Ma të exagerun, qik me të shkryt me. Po, vetëm shkryo, <laughs> i shkryo, i shkryo. Kishte marrë shumë seriosisht të pjesë dhe nuk i fajë, se i dëmto dhe i majhë i ti. Mm. Vartoj me lajmin e dytë. Almeida Bazi dhe partneri saj Tolga Han. E pyetur nga fanset e saj në Instagram, ajo ka postuar një video që edhe Tolga ditë kërcej këngë populore shqiptare. Si që që këmë të këtë video, Tolga duket shumë i gëzuar, edhe si kur ja ka marë pak dorë, hmm? si me ndonë bu, bu, të rullë. duket edhe video kur kërcehet na ploni me... <laughs> E Almeda e para që i shkoj. Almeda me, me uh, Tolganin bashkëshortin e saj, Almeda si ku i ka arruar uh, edhe traditat e vëndit, sepse në fakt është rritur, dhe i në 2012 djetën, në Mosgaboj ka qënë mm -hmm. uh, në, uh, m, apo në 2008, nuk jam e sakt këtu, po ka qënë pjesë se uh, Republikës e Shqipëris. Pas ta i shkoj dhe u shpërngur drejtë turqis. Drejtë turqis, por që duken shumë të bukur, edhe të video dhe të këfotot, edhe janë prinder të dy fëmive, mm -hmm. Lajmi tretë, këngëtari Nojci dhe këngtarja Loredana. Ata që të dy, pak muaj më parë, postuan këngën e tyre hërt Attack, por si tuket, ato kanë marrë një masë. Një këngëtar serbi, që i cili njëhet me emrin Baka Prejs, kështë postuar një këngë të, të tijën, por me vijen melodike të këngës së Nojci dhe të Loredanas. Me njëherë, kjo këngë është është dukur nga Youtube-i, është fshirë si duket ndoshta e ka blokuar dhe Youtube-i, apo ndoshta ka marrë masa dhe dy këngtarët shqiptarë. Si me ndonë të jarë, Jola? nuk e di me gjitha të kur vidhen të drejta të autorit ka që hapur, unë besoj se pa tjetër nuk jemi më në kone viteve 2000 kur artistës shqiptash do këngë praktikisht e kishën të vjedhur, ka ndryshuar situatat, sot letemi që është emancipuar edhe industria e muzikës dhe nuk është që mund të vjetësh këngë të ka i qikola. E që nuk e di se kushe ka marrë këtë loj reagimi, edhe nuk e di se si e ka marrë guzimin në qovë nuk ka marrë të drejta të autorit artisti serbë, po na vjen mirë që situatët që nga zidur dhe tani më kënga nuk është në YouTube. Orë zidur, por letë të kujtojmë që shumë këngëtarë serb kanë marë vjen melodike të këngëve shqiptare. Mos gaboj, ishte kënga gajle, gaj gajde të Elvana Gjatës dhe Dhurata Dorës. A, po më duke të ata kishin paguar për ti fituar të drejta të autorit edhe në atë ras nuk është që përbën një problem, A, po kur nuk meren të drejta të autorit kam përshtyven që ndodhin situatat tila. Po. Dhe lajmi fundit dhe lajmi më bomb, le ta them për ditën e sotme, mbrëmjën e djeshme u postua promo e Big Brother Albania 2022. Me njëherë në atë video, si që keni parë dhe ju, i ishë në momentet më pikante, më bomb të Big Brotherit, por Fifi e kështë marë shumë seriosisht të pjesë, sepse ishte ndjera ofenduar. Si pas saj, kështë Fifi uh, fi, pu, uh, publikoj në Instagramin e saj, dje në, në story disa video, kur, i, kur ju dreton të top channelit duke i thënë, Falim derit, që më, më shkatrua tjetën, falim derit. dhe e, ishte ndjerë shumë ofenduar për këtë pjesë. Me njëherë uh, video e saj kur i kishtë rënd të fikët uh, në shtëpin e Big Brotherit, uh, ufshi nga video në Youtube. Në Youtube edhe në Instagramin Instagram e të channelit. Në Instagram u hoqë komplet video, kurse në Youtube vetën pjesa e saj. Si edhe më pas... Si në Youtube si... kishin lënë videon, po ishte prerë vetëm... Po, në Youtube ah, okay. është video, po thjesht është, është prerë pjesa kur Fifi i të rikaron të fikët, kurse në rritin Instagram është hequr fare. Ok, e kuptuam. Mirë, kjo do të thotë se Big Brother dyshi po afroka, më me sta po kuptoju në përmjet kësaj promo, e këshu që me siguri do ketë edhe media dhe sidomos portale shumë që ka me të të meren. A, oh. Angela, të falenderojmë që me ne edhe sot, do të shqemi në esër.